Një fatkeqësi e rëndë u shmang sot në trasen hekurudhore Prishtin Pej, kur punonjësit e hekurudhës zbuluan gur të mëdhenj të vendosur në shinat e trenit. Kjo situatë mund të kishte pasur pasoja të rënda për pasagjerët dhe stafin në tren. Fatmirësisht, ndërhyrja e shpejtë e autoriteteve shmangu çdo aksident të mundshëm. Linja hekurudhore Prishtin Pej është një nga më të përdorurat në vend, duke lidhur dy qytete të rëndësishme të Kosovës. Siguria në këtë linjë është prioritet, por incidentet të tilla na rikujtojnë vulnerabilitetin e udhëtimeve hekurudhore. Kushdo që vendos sigurët mbi trasen e trenit, ka kryer një akt të papërgjegjshëm dhe të rrezikshëm, duke vënë në rrezik jetë njerëzish. Autoritetet po hetojnë incidentin dhe kërkojnë bashkëpunim nga qytetarët për të parandaluar ngjarje të ngjashme. Shikoni pamjet e shëmtuara në videon e publikuar nga redaksia e Kohës. Policin, pa tjetë. Dhe po qëta s'pëtu me i, se na edhe u thorë në rivuj dhe i një këto.